Monedha europiane ka regjistruar të hënën nivelin më të ulët historik kundrejt lekut, sipas kursit mesatar të Bankës së Shqipërisë, euro këmbehet me 99.95 lek, duke thyer në këtë mënyrë kufirin psikologjik të 100 lekëve. Deri në fillim të javës së kaluar, dukej se kursi i këmbimit ishte i qëndrueshëm pavarësisht sezonit turistik, por ditët e fundit që përkojnë edhe me pikun e këtij sezoni, vizitorët e huaj janë shtuar në Shqipëri, çka shoqërohet edhe me prurje më të madhe të valutës. Tashmë pritet një ndërhyrje Bankës së Shqipërisë për të frenuar deri diku rënien e lirë të euros. Gjatë vitit 2024 me objektiv rritjen e rezervës valutore, Banka Qendrore synon të blejë përmes ankandeve 250 deri në 330 milionë euro, por nëse vërehen situata anormale në treg, ky institucion mund të bëjë ndërhyrje për të stabilizuar kursin e këmbimit të lekut me valutat kryesore, sidomos monedhën e Përbashkët Evropiane. Mbiçmimi i lekut ka rezultuar në norma më të ulta inflacionit, duke mbrojtur deri diku konsumatorët nga gryerja e fuqisë blerëse. Në të njëjtën kohë, normat më të ulta të inflacionit kanë mundësuar rritje më të ngadalë të normës bazë të interesit, duke prodhuar ndikim më pak negativ në rritjen ekonomike. Gjithashtu ndikim pozitiv ka patur në forcimin e stabilitetit financiar si dhe në reduktimin e borxhit të jashtëm të sektorit privat dhe publik. Nga ana tjetër, forcimi i lekut prej më shumë se një viti porëndon pozicionin financiar dhe konkurrues të disa segmentëve të sektorit të eksportit.